Përshëndetje. Prej 20 ditësh, antari Këshillit Kombëtar dhe kryetari i Departamentit Mjedisit të Partisë Demokratike, profesor Jamar Bërmaltezi, mbahet me urdhër politik i burgosur. Si person në tim, mbasi pas 3 vitesh hetime shteruese nga Prokuroria Politike e Edi Ramës, nuk u gjet dot asnjë provë, fakt apo dokument dhe asnjë dëshmi që ta fajsoj atë, pra të faktojnë se ai ka kryer ndonjë vepër penale. Profesor Jamar Bërmaltezi mbahet i burgosur politik vetëm e vetëm se si antari Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe kryetari i Departamentit Mjedisit, në qindra raste në rrjetet sociale, mediat e shkruara dhe elektronike, ka denoncuar me forcën më të madhe dhe me dokumentet pakundërshtueshme vjedhjet dhe lidhjet me krimin të Edi Ramës, klanit të tij familjar, ministrave dhe zyrtarëve të tij lokal dhe qendror, si dhe ka mbrojtur pa u lëkundur vlerat dhe parimet që ndajnë së bashku demokratët shqiptar. Nuk ka asnjë dyshim se Jamar Bërmaltezi mbahet i burgosur politik edhe për faktin se ai është dhëndri i kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha, parti e cila po i bën çdo ditë autopsin kufomës politike të narkoshtetit të Edi Ramës. Edi Rama me larot e tij për hakmarrje politike urdhëroi në një akt hakmarrës primitiv arrestimin e tij brutal në aeroportin e Rinasit si një armik i tij personal, ndonse mbi të nuk kishte as edhe një akuzë të vetme penale. Partia Demokratike deklaron se spaku i partisë nuk ka juridiksion mbi Jamar Bërmaltezin, por ai është aty si i dënuar politik, sepse spak shke ligjin si pas orekseve politike të Edi Ramës. Në shkeljet plot të ligjit, spak shpik ligje për të mbajtur me porosi politike në burg Jamar Bërmaltezin. Ai akuzohet për korrupsion pasiv dhe ndiqet penalisht nga struktura e posaçme e korrupsionit dhe krimit të organizuar, pa qenë kurrë zyrtar. Spak pretendon se ai ka kryer korrupsion pasiv, pra ka marrë para. Po për çfarë? Për të fituar vetë pronën e tij të ligjshme? Korrupsioni nënkupton dhënien e parave nga personi që përfiton diçka që nuk i takon me ligj, dhe jo marrjen e tyre për të marrë atë që i takon me ligj. Në shpikjen e Spak, Jamar Bërmaltezi i ka dhënë vetes para që të fitoj pronën e familjes tij. Kjo akuzë qesharake bëhet vetëm që t'i shërbehet luftës politike të Edi Ramës. Partia Demokratike deklaron se mospërmbushja e bazave ligjore për caktimin e masës arrest me burg është dëshmi tjetër flagrante e karakterit politik të burgoses së profesor Maltezit. Neni 228.3 i kodit procedurës penale përcakton se masat e sigurimit penal vendosen, kur ekzistojnë shkaqe të rëndësishme që vënë në rrezik marrjen ose vërtetësinë e provës, bazuar në rrethana fakti që duhet të tregohen posaçërisht në arsyetimin e vendimit. Cilat rrethana në këtë rast rrezikojnë marrjen e provave të 10 apo 20 viteve më parë? Zero. Asnjë. Përveç mlefit politik të Edi Ramës, që e ka vënë drejtësinë në thundër dhe e përdor si drapër mbi opozitën. Asnjë fakt nuk ka arsyetuar gjykata sepse duhet vendosej masa e sigurisë. Kjo sepse masa duhej vetëm për të mposhtur opozitën dhe jo për të zbatuar ligjin. Por Spak s'ka më lidhje me ligjin. Po ky nen në pikën B përcakton se masat e sigurimit personal vendosen kur i pandehuri është larguar ose ekziston rreziku që ai të largohet. Jamar Bërmaltezi nuk është i pandehur, por person në hetim. Por ndaj tij përdoret masa arrest me burg vetëm si hakmarrje politike. Që prej 3 vitesh ka qenë fakt publik i informuar në media se kjo çështje po hetoi dhe Jamar Bërmaltezi ka patur çdo mundësi për të ikur. Por as i ka shkuar në mendje një gjë të tillë, Spak i di shumë mirë këto, por e përdor ligjin si që kanë të Edi Ramës ndaj opozitës. Po ky nen në pikën C parashikon se masat e sigurimit personal vendosen kur për shkak të rrethanave të faktit dhe personalitetit të pandehurit, ka rrezik që ai të kryejë krime të rënda ose të të njëjtit lloj me atë të cilit procedohet. Por çfarë vepre do të kryejë Jamar Bërmaltezi? Ku është vepra e rëndë penale që mund të përsëritet këtu? Neni 230 përcakton kriteret e veçanta për caktimin e masës së arrestit në burg
dhe sankcionin se arresti në burg mund të vendoset vetëm kur çdo mas tjetër është e papërshtatshme për shkak të rrezikshmërisë veçantë të veprës dhe të pandehurit. Jamar Bemaltezi, një profesor universiteti pa asnjë rrezikshmëri shoqërore, me një kontribut shoqëror të rëndësishëm në fushën akademike dhe në atë politike, është sot në burg politik. Cila është rrezikshmëria e lartë e veprës penale që ka kryer ai? Kamikazët e drejtësisë re nuk shqetësohen të arsyetojnë në këtë pikë të vendimit, sipas detyrimit ligjor që kanë, sepse ligji është një leck me të cilin ata fshin këpucët e Edi Ramës. Mungesa e arsyetimit për caktimin e masës së arrestit e bën vendimin absolutisht të pavlefshëm sipas nenit 245 të Kodit të Procedurës Penale. Për Partinë Demokratike, dëshmi tjetër e qartë e karakterit politik të burgosjes profesor dr. Jamar Bemaltezit është vendimi për arrestimin e tij në datë 20/10/2023, i cili është marrë në bazë të një vendimi absolutisht të pavlefshëm në kuptim të nenit 245 paragrafi 1Q i Kodit të Procedurës Penale, i cili parashikon se vendimi që cakton masën e sigurimit përmban me pasoj pavlefshmërinë, parashtrimin e shkaqeve, përse nuk mund të merren parasysh pretendimet e parashtruara nga mbrojtja, si dhe arsyetimi i papërshtatshmërisë së masave të tjera të sigurimit, kur caktohen masat e sigurimit shtrënguese të parashikuara nga nenet 237, 238 dhe 239 të këtij kodi. Pra me fjalë të tjera, është absolutisht i pavlefshëm vendimi i caktimit të masës sigurisë që nuk ka arsyetuar refuzimin ose pranimin e argumentave të mbrojtjes, qofshin këto të dhëna nga avokati apo nga personi nën hetim. Lexoni pak vendimin prej 200 faqesh të gjykatës posaçme të datës 20 tetor dhe gjeni qoftë edhe në një rresht të vetëm një argument të vetëm të mbrojtjes. Kjo, sepse në 3 vjet hetime të drejtuar nga Taulant Balla dhe Edi Rama, prokurorët e SPAK nuk guxuan kurrë të thrisnin në pyetje Jamar Bemaltezin apo Sali Berishën, për arsyen e thjeshtë se ata do të zbërthenin me njëherë shpifjet e pabazat të Taulant Ballës dhe shtrëmbërimet e fshehjet e dokumentave nga SPAK. Në shtator të këti viti, Jamar Bemaltezi bëri padi për kallëzim të rem ndaj Taulant Ballës në SPAK, mbi akuzat e ti lidhur me këtë çështje. Në atë padi ai parashtronte të gjitha përgjigjet dhe argumentat e ti kundër këtyre akuzave, si dhe dërgoj një sër dokumenta zyrtare që provonin vërtetësinë e deklaratave të ti. SPAK sigurisht që nuk guxoi të merrte të pandehur Ballën për kallëzim të rrem dhe ktheu përgjigje se çështja është ende në hetim. As edhe argumentet që Jamar Bemaltezi paraqiti në kallëzimin e tij ndaj Ballës në prokurori nuk u përmendën nga kjo e fundit apo nga gjykata në vendimin për masën e sigurisë, sikur ato të mos ekzistonin. Pra gjykata vendosi masën e arrestit me burg pa e pyetur kurrë personin dhe pa dëgjuar qoftë edhe një fjalë prej tij për akuzat e ngritura e të hetuara për 3 vjet dhe pa gjetur pas 3 vite shëtime shteruse asnjë provë, fakt apo dokument, asnjë dëshmi nga dhjetra të pyetur që e fajsonin atë. Ndaj, sipas nenit 245, ky vendim është absolutisht i pavlefshëm. Gjykata bëri seancën e rikonfirmimit të arrestit në datë 23 tetor 2023. Sipas Kodit procedurës penale, nenit 248.2, fjalia e fundit, gjykata duhet të zbarte dhe të depozitonte vendimin e arsyetuar brenda 48 orëve, pra në datë 25 tetor. Kjo është një nga garancitë që ofron Kodi i procedurës penale në mbrojtje të drejtave të personave të ndaluar dhe evitimin e burgimit pa drejtë. Dispozita pra synon të garantojë vijimin pa humbur kohë me procedurat e apelit. Por kamikazët e Edi Ramës njohin për ligj vetëm urdhrat politikë. Vendimi gjykatës ju dha Jamar Bemaltezit vetëm në datë 8 nëntor, pra 16 ditë pas seancës e rikonfirmimit dhe 14 ditë pas kalimit të afatit, duke i mohuar Jamar Bemaltezit të drejtën e apelit dhe kundërshtimit të kësaj farse gjyqësore. Nenit 249.7 parashikon se kur vendimi nuk shpallet ose nuk zbatohet brenda afatit caktuar, akti në bazë të cilit është marrë masa shtrënguese e humbet fuqinë. Pra Jamar Bemaltezi është mbajtur në burg për 2 javë të tjera në mënyrë të paligjshme, sepse vendimi gjykatës kishte humbur fuqinë. Çdo gjykatës me integritet duhet ta njihte gabimin
dhe ta lironte personin nga arresti. Mbi një vendim të pavlefshëm, mbi një vendim që ka humbur fuqinë, apeli nuk ka më objekt. Por gjykata nuk njeh ligj përveç urdhrat politik të Edi Ramës. Shembulli i qartë i kësaj është se gjykata kamikaze vendosi sekuestro të pasurive të Jamar Bëbëtezit dhe familjes së tij brenda natës dhe në kundërshtim të plot me ligjin dhe vendimet unifikuese të gjykatës lartë mbi sekuestrot. Ndërkohë që banditëve të Ramës u lihen sipas dëshirës tyre 3 muaj kohë për të fshehur dhe transferuar pasuritë jashtë vendit. Për akmarrje politike, Maltezit u sekuestruan brenda natës prona të blera me të ardhurat e krijuara para privatizimit të kompleksit Partizani, ndërto dhe prona të blera me të ardhurat e bashkëshortes. SPAK kishte çdo të dhënë që këto prona ishin bler para privatizimit dhe kishin burime plotësisht të ligjshme nga puna e tyre, e deklaruar me transparencë në organet përkatëse dhe e tatuar sipas ligjit. Pasi SPAK kishte sekuestruar çdo akt mbi të gjitha pronat e familjes Maltezi, si dhe kishin bërë për 3 vite hetim pasuror të imtësishëm për të dhe për fëmijët e tyre, pa mundur të gjenin qoftë edhe një shkelje të vetme. Por ata nuk janë prokuror publik, por bandit me licencë qeveritare për të linçuar opozitën. Në një akt banditesk, SPAK sekuestroi çdo dokument nga të gjithë zyrat e nënkontraktorëve të financës dhe notërisë, ku mbaheshin të dhënat personale dhe familjare. Marrja e materialeve është drejtë e hetimit, por pengimi i palës nën hetim për të patur akses të dokumentet e veta me qëllim pengimin e tij për mbrojtje efektive është banditizëm, akt i mirëfillt politik, një dhunim i hapur i të gjithë garancive kushtetuese dhe konventave në të cilat aderon Shqipëria. Në seancën e konfirmimit të masës sigurisë, avokatëve u zhdën 4-5 orë kohë për të lexuar 42 volume me nga 500 faqe secili dhe dosjet me prova ju dhanë avokatëve vetëm në datë 1 dhe 2 nëntor. Deri atëherë ata nuk kishin asnjë akses në dokumenta mbi të cilat do të ndërtonin mbrojtjen. Jamar Bëbëtezi deri sot në mëngjes nuk ka patur akses mbi dosjen e provave të prokurorisë ndaj tij. Avokatët e Sali Berishës nuk kanë patur mundësi të shohin dosjen. U zhdën 3 orë kohë për të lexuar 42 volume me nga 500 faqe secili dhe u ka qëndruar te koka oficeri gjykatës që të mos u bënin foto dokumentave. Partia Demokratike denoncon me forcën më të madhe mbajtjen nga Edi Rama të burgosur politik me akuza falco dhe në shkelje të rëndë të kushtetutës dhe ligjeve të vendit, të antarit Këshillit Kombëtar dhe kryetarit departamentit mjedisit të kësaj partie, profesor Jamar Bëbëtezit, dhe kërkon lirimin e tij të menjëhershëm. Ju faleminderit.